kena nga trugotat, kjo emne është me kola. Një të pjeve në dukët. Do dhe e se në mu dinit me pjeve në. Alkohol. Mokull. Vim nga Instituti Monumenteve. Është një fresk katolik. Po me javlon katolikve njërë njafë për lutit të tyne. Kjo s'mon në dhë korë. Ata keni ndëgjum për zbulimin që është ba. Besnik, do në katunin keme pas kundra. Kishë më buri edhe o të hodhi dhe për me do në qëpër. Mi e po qefin asaj. Që ti më duker si kur vjen nga një kohë tjetër. Ne i përkasim fesë zotit. Po cilit zot, Krishtit apo Allahut? Zotit bëjve.